Të se cilat janë sfidat që i shprehin mas shumë t'i klientat kur vinë? Krejt, bitë sa e ceke. Tu jetu në kalumë nëse në tardë. Në stop. Vishë në moment jo. Jo. Këto mund tona me bo, së të mësë gjatë meditimit, klasëve të jogës, mi sjellë sa ma shumë momentin prezent. I thëmë, e ardhëmja ka shku, po më dhe kalumja ka shku, e ardhëmja nuk ka ardhë, kretë, është kjo moment që ekziston vërtet. Edhe mundo me ndimu me u lidhë me vetën, me qenë të vetëdijshëm, edhe me i vëzhgu, me ndimet e veta, ndjenjat, emocionet, mos mi gjyku, i thëmë që janë valide, janë aty për një arsye, mos me pas frikë, kështu më rrë. Frika kryesisht është, qka, ndoshta nuk është, qka i bjanë mas shumë te, a janë angthi, depresioni? Po, angthi, depresioni, vetë sabotimi vetë vetës, nuk kanë kufi. Okay. Thjesht, edhe ka edhe që se ne kemi dy energji në përtrupe, energjinë feminine dhe maskuline. Edhe unë i ndimoj që mi balancu këtë dyja. Se ka atë femën që është shumë into her masculine, që është shumë si energji maskuline, edhe tani ka shumë probleme në mënyrën që shu qasët njerëzve, punëve, e ndimoj me balancu, me u bu ma feminine, ma pranuse. A ndikon kjo edhe mandej në krimin e raporteve? Definitivisht, po. Me mashkuj ose? Po, po. Edhe problemi më vajtë, atë dhe mësë problemi matë ma dhe kanë aty këto lidhet romantike. Okej. E mas punës që bojmë krit fillojnë me këthyve të besimin, me vendosë kufi, që është sa një ma i rëndësishëm. Se krejt e kanë kërë, femnat kanë shumë këtë problem me vendosë kufi, me thonë jo, sanave që po i... Zdojnë me i bo, po, që zdojnë me i bo, se që nuk janë në njëtën vibrim me to, njëtën frekuencë, e a ullin energjinë, që nuk e bojnë mundi mirë, pse me leju, po e lejojnë, përshkak, që shtash ma herë, krejt këthemi prapë të si fëmijë, përshkak dhe kanë frikën e braktisjes. Po, tutët që po e braktisa i person, sepse ka nevoj për atë ngroci, për atë për dikush me pas ofer, me pranu, edhe pasani lejon sana që nuk duhet në të shtami leju. I pranon. Po i pranon, edhe tani masani normal që kështjelin pak knajsi, nuk janë të përmbushur, angës, dhe problemet tjera të ndryshme, të tila.